Rastësi ose jo, një muaj pas marrjes së statusit të vendit kandidat, Ministrja e Integrimit shpall detyrimet që duhet plotësojë Shqipëria për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Në analizën e 10 muajve drejtim në krye të digasterit Integrimit, ministra Klajda Gjosha theksoi domosdoshmërinë e zbatimit të 5 reformave të rëndësishme, si ajo në sistemin e drejtësisë apo lufta ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar. Shqipëria ende mbetet për të plotësuar 5 prioritete kryesore, që është reforma në administratën publike, është shteti ligjor, reforma në drejtësi, kemi të drejtat e njeriut, dhe janë çështjet e antikorrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra ende kemi këto 5 prioritete për të plotësuar, për cilën ne do të punojmë çdo ditë deri në arritjen dhe plotësimin e gjithë kushteve dhe standardeve. Numri 2 i qeverisë, Niko Peleshi, e cilësoi marrjen e statusit të vendit kandidat, një nga arritjet e qeverisë së majtë brenda 300 ditëve të parë të punës. Zëvendës kryeministri u shpreh optimist për hapjen e radhës, për mbushjen e detyrimeve, për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian.